Dulcini, mirëmëngjes. Si ndodhi që nuk ishit në pjesë e listave të Partisë Socialiste? Ishte një vullnet personal apo ishte një pozicion i pasigurt në listë? Un jam shumë emocionuar të them sot që kam qenë shumë i nderuar që u kam shërbyer qytetarëve shqiptar dhe socialistëve për 25 vjet rresht. Dhe kjo pa diskutim është një nder që më është bërë mua dhe jam përpjekur që ta justifikoj duke ofruar një model në politikën shqiptare dhe gjithmonë jam udhëhequr nga parimi që ndeshmëria është politika më e mirë. Faleminderit. Ka autorizuar Edi Rama që të bëjë një pjesë të gjatë rrugës. Dhe për të bërë një pjesë, për të bërë këtë rrugë, ati duhen njerëz për etapat caktuara. Nuk do të thotë që në qofë se ai niset për në Kinë, të marrë çdo njërin që këtu atë shkojë deri në Kinë. Një pjesë të rrugës do bëjmë atë. Dhe për këtë pjesë rrugë unë isha i duri për të. Jo vetëm për Edi Rama, por Partinë Socialiste. Në pjesën tjetër do marr dikë tjetër dhe kështu funksionon gjithë bota. Ishte një vendim i përbashkët, ati duhet dikush tjetër dhe kështu vazhdoi kjo rrugë. Zoti Vela, e mendoni se ju do jeni njëri i duhur për bashkinë e Vlorës pas 2 vitesh në zgjedhjet lokale? Unë nuk e di, sepse unë jam deri javës tjetër jam deputet. Unë kam një familje e cila jeton në Vjenë dhe për çdo vendim, siç e mora në 2013-ën kur Edi Rama më tha që do donte që unë të isha pranë tij, që gjithë praktikën që kisha pasur nëpër Europë ta vija në të ardhmen europiane të Shqipërisë e zbatova dhe për një vendim tjetër mua më duhet të flas me familjen tim. Larguat vetë nga politika apo nuk patët një ftesë nga Edi Rama për këtë listë? U largova vetë. Kam gati një vit që kam thënë kryeministrit që nuk do të jam. Cila ishte arsyeja? Personale. Zoti Arusha, jeni jashtë listës, jeni zhgënjur për këtë? Jo. Do të punoni për Partinë Socialiste? Po tjetër. U larguat vetë apo ju hoqët? U largova vetë. Ishte vendimi juaj apo i kryeministrit? Jo, ishte vendimi im personal, sepse kam vite që kontribuojnë politikë dhe mendoj që duhet të përkushtohem shumë familjes. Dhe mendoni që për një kohësisht është e ndershme që kryebashkiaku i Vlorës të rrijë jashtë fushatës atë i kërkohet dorëheqja për arsye të që ne nuk i dimë, po ju mund të dini më mirë? Unë nuk e di që të ndodhet jashtë fushatës, sepse çdo ditë është aktiv, merr pjesë në të gjitha takimet me elektoratin. Më vjen keq, ka qenë zgjedhje personale ime dhe unë vazhdoj të jem pjesë e maturantës dhe Partisë Socialiste. Partitë dhe jem aktiv dhe në këtë fushatë. Po çfarë ndodhi atë natë, ku ju ishit të deri dje duke bërë fushatë dhe të nesme në Facebook tha që nuk do një të më të jetin ishit në falë, edhe njerë që zgjedhje personale ime. Zoti Valteri, si ndodhi që dhe ju u rilindët? Nuk u rilinda unë, u rilindë gjithë Shqipëria. Se përballë kemi disa kufomat vdekura që kanë 30 vite që i fshihen drejtësisë. Dhe në 25 prill do e marrim përgjigjen nga qytetarët shqiptarë. Po ta kjo një hersin? Pa tjetër që po. Keni sa më nëse që rilindja ishte një band, ta një që e një pjesë e saj? Unë nuk jam as socialist, as rilindes. Unë jam Halit Valteri, i cili jam në fund listës që duat të thyë hersin dhe të vi me forcat e mija këtu. Sa më ta më nëse do merë? Partia Socialiste është një band, ta një po bëjë një pjesë e saj. Po sa ka thënë Saliu, Iliri dhe Edi për njëri tjetëri. Ju marim për veten tuaj, për deklarata tuaj. Unë ju them që në shtator do vi me forcat e mija këtu dhe do kemi në parlament. Faleminderit. Përse nuk jeni në lista, a i këtë vetë, apo nuk patët një pjesë e kërë ministri?